njonit prej emirave të muslimanve i kanë thonë, ne jemi ushtarët e Allahut. Para mendojni, se këto e kanë paraqit vetën e vetë që ne jina musliman, ne i besojmë Kur'anit, ne kina ardhë me ju liru prej zullumit të abasinve, ne jina kështu, ne jina ushtarët e Allahut, me ne, Allahu ju hakmirët juve, ne jena ato të zinë kush ngre krije, ja shkurtojmë krijen, ne jena ato që i kena shkatru qytetet, ne jena ato cilët i kena shkatru njerëzit, ne jena ato që i kena vra gra dhe fmi, ne jena ato që jetojmë dhe ju jeni dhe shkojni pas atyre që kam vdek, ne ju jeni në gaflet, a ne jemi të ardhët ju qëmë të ato, ne jena qëllimi jonë është për hakmarje, ne jena ato që sundojmë, me ne kush balafaqot, s'mund të qëndran, a kodan, o adlena dhe drejtësia jonë në qeverisjen tonë është e njohur dhe din krejt, shpata tona, pe shpatave tona, s'kini ku të ikni ju, thot, dhe mërë në albilat, ne i kina shkatru qytetet, dhe i kina bo fmin tjetima, dhe i kina shkatru njerëzit, dhe i kina shiu dënim të ashpër, të madhin i kina bo të vogël, komandantin i kina bo rop e kina lidh dhe mbam, thot, mës mendojni se prej nesh keni mu hikju, se s'kini ku shkojni në dorë tona keni mira. Parando kër i bje kjo letra një kretarit tuc, a kultan, frigacak, qka ban? Ku, kusat kështë i ka në këta? Epa? Për një me, dy qarë fjallë të mdoja, a dhaj ma, dy zabrigë dhe, që kanë bo, qëto letrat e kanë kalëzu popullatës? E kanë friksu popullatës, veç mi thonë popullatës që unë jo burra, dretoni, bo një hazër kada kada, se zdijet ku të gjënë sabaj, ku të qëtë nata, armiku në kina rreth, ja, ota, para mendo, kër ju kanë hien në Bagdad edhe që sënë të tamrim, para mendo, që qek të lujtë ato qikat ati të khalifja. Shigjeta e tatarvi i kam shua e të lujtë që qek. Para mendojni. Kja në shkonë musibeti, kër në kam ashtru dunjoja.